Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizit shqiptar. Faleminderit. Fero ka qenë së fundmi pjesë e një emisioni televizivi i cili ka shpalosur detaje nga jeta e tij personale. Ai ka bërë të ditur për fansat e opinionin publik se ka qenë shumë keq me shëndet për shkak të përdorimit të drogës. Reper ka thënë se është shëruar nga një mjek rus i cili ka ndihmuar shumë dhe ende vazhdon të marrë terapi nga ai. Përveç kësaj të pathane, Fero tha se u kërkon falje të gjithë atyre që i ka ofenduar, qoftë përmes postimeve dhe rrjeteve sociale. Reperi nuk përmendi emra, megjithatë një kërkim falje mbase ja ka adresuar reperit Unikatil, të cilin e ka quajtur picament dhe shumë fjalë jo të mira drejtuara atij. Unë kam kolega ta. Ju dëshiroj shumë suksese dhe ju kërkoj ndjesë të gjithëve kolegëve nëse ndonjëherë ti kë kanë bërë mundje keq se jam kënë në substancë narkotike, kam bërë video, jam kënë në për live, ka deklaruar Fero.